Jo rinia jonë dert ma nuk e ka vllazën. Rrafsh ju ka bo. Veç mos thot dora e 4 e 5 për 2 3 dur s'pënin. Pasha Allahun o vllazën të ri. Juve po drejtohem, leni këtë bërllok të femrave. Nëse ju i lini femrat, të cilat se mos e po thojnë hoxha po fole po fol. Me po janë tu bo punë të flliqta. Këto që kanë bo punë të flliqta të zinas. Këto rrospia dhe kurva, çdo femër që bën akt intim, pa niqah, pa kurorë, është rrospi dhe kurvë. Këto leni. Dënoni n'këtë formë, të i lanë si meçkat e sokakut. Leni. Këto nuk mujnë me qenë edukatore të çikave të juja dhe djemve të juj. Këto s'mujnë me qenë gra besnike ndaj juve. Këto kanë tradhtu zotin e tyne, kanë tradhtu prindin e tyne, këto juve ju tradhtojnë nesër. Sikur që po dëgjojmë raste, ajo bën zina me ishin, se ty s'ka pengu, që tjetërkush e ka pas kodin para teje. E ke marrë dekodume, qelme, bujrum. A është e rastësishme virgjiniteti te femrat vllazën?